Ja ta pyesim dhe zotin Çata. Pallati juaj është planifikuar që të shëmbët, por ju, siç tha zoti Matleja, ishte planifikuar që të shëmbët, por ju vazhdoni që prej tërmetit që të banoni në atë pallat. Realisht nga ajo që ju shihni dhe nga ekspertiza që ka bërë edhe ekspertë pavarësh ka caktuar gjykata, çfarë ka rezultuar me dëmtimin e këtij pallati? Sa i dëmtuar është ky pallat realisht? Dëmtimi, okay. Ekspertiza e bashkisë e ka nxjerrë me se ka një shkallë nga DS1 deri në DS5. DS5-a është kur është kryq i kuq, prishet. DS4-a është i diskutueshëm. Pra, edhe mund të shkojë drejt prishjes dhe mund të shkojë drejt riparimit. Është nxjerrë DS4. Atëherë, në momentin që është nxjerrë DS4, shiko, ka ndodhur kalkulimi tre kostove. Ratërmeti u bën një dëm. Kjo është kosto e parë. Sa kushton riparimi kësaj kosto? Kosto e dytë është po ta ndërtoj unë pallatin tënd identik në një vend tjetër ose këtu, sa do më kushtoj? Kjo quhet kostoja e ndërtimit. Raporti midis tyre kostove ka shpikur atë që e quhen kosto e ndërhyrjes. Pra, në qoftë se kostoja e riparimit më kushton 70 lek, por kostoja e ndërtimit më kushton mua 100 lek, raporti midis tyre është 70%, d'akord? Dhe ata kanë bërë me marrëveshje për në qoftë se kosto e ndërhyrjes do të rezultoj mbi 70%, atëherë mua më mirë më bie ta prish. Ta ndërtosh më parë. Jo, çka ka bërë tash? Për të, domethënë, ajo prisha ka qenë e paramenduar. Plani ka qenë i paramenduar, ama e përdori tërmetin si justifikim, por plani i Ramës ka qenë që më përpara. Po të futesh të kërkosh deklaratat e Ramës për kombinatin më përpara. Kështu që çfarë ndodh ata në mënyrë të intencionale të qëllimshme në shumë pallate e kalkuluan koston e ndërhyrjes mbi 70%. E kanë rritur qëllimisht. Qëllimisht. Do të thonë, këto janë faktet që dalin në gjykatë. Gjykatë si ku shikon, po çka ke bërë? No? Për shembull, po marr vetëm një fakt. Të VSH-ja me ligj nuk lejohet të futet si pjesë shpenzim të kostos. E kanë bërë në disa pallate, vetëm e vetëm për të rritur. Që të rritet kosti. Kanë kalkuluar punime inekzistente që s'kan të bëjnë me riparimin në vetvete të dëmtimit të psuar nga tërmeti. Por vetëm e vetëm në funksion të rritjes së kostos. Në pallatin tim kjo ishte blatante fare, domethënë si përfaqja e pallatit, pallati im është i pallat 4-katësh. Dhe ata her 4, her 5, si përfaqje 2650 metra katrore, 1250 llogaritin. Në nëzorën një kosto 87%. Dhe gjëja parë që kam bërë unë si njeri i arsimuar, është mora vendimin e këshillit bashkiak. Për dy palate, palatin 126 që është palate i dhe palatin 125 që është palate i fqinj, janë dy palate të ndërtuara nga ndërmarrja e ndërtimit të sistemit vjetore. Dy palate identike. Kosto e ndërhyrjes ka rezultuar e ndryshme. Po të them vetëm kaq. Për koston e riparimit të dëmeve, për pallatin tim që ishin identike, domethënë në vendime thuhet, identike dëmet, identike domethënë riparimet, por e ndryshme kosto. Dhe unë bëra me shifrat e domethënë institutit ndërtimit dhe me vendimin e këshillit bashkiak kurza drejt thash. Për koston e riparimit, përse pallati im të ka dalë 100 lek, në pallati im të ka dalë 175 lek, ndërsa pallati tjetër identik ka dalë 100 lek. Për koston e ndërtimit nga e para, përse pallati im të ka dalë 213 lek, 215 lek, se mbajmë mund saktësisht, ndërsa pallati tjetër të ka dalë me 100 lek. Dhe koston e ndërhyrjes, përse pallati im të ka dalë 87%, ndërsa 125 të ka dalë 72-73%. Në ç'logjik, dy gjëra që futen një lojnë proces, procesohen një lojnë dhe ka rezultate të ndryshme. 6 faqe ja kanë bërë letrën, Erion Veljet, Këshillit Bashkiak, 61 antarëve të Këshillit Bashkiak, Romina Kuko si kryetare e Këshillit Bashkiak, zero ishte përgjigja. Sepse ishin faktet blatante dhe me neve me këto fakte shkuam gjykatë. Ju vazhdoni të qëndroni në këtë pallat të dëmtuar sipas bashkisë? Shiko. A është që i madh dëmi sa për të mos qëndruar atje? Po nuk ka, unë kam bërë investim në apartamentin tim. Dhe apartamenti nuk ka, do më thëmë, pavarësisht se tërmeti ishte shumë i fortë, nuk këtë qenë 9 balë. Apartamenti im ka vetë disa plasari që du të tregoj unë se nuk i vërre. Sepse
Ato janë palate vërtet të ndërtuar në 1970, 72-shin eksaktësisht, por fakti që unë kam bërë 10 vjetë në përpara, rinovimin total, kam hedhur poshtë suva, kam bërë instalime të reja elektrike, gjithçka hidraulike, ai apartament, kur futesh ti nuk e beson që ka rënë tërmeti aty, sepse e kanë bërë, janë futur njerëz që kanë ardhur në ndjerit me forcë, policë, ore futin kam të. Po të lejojnë të futesh, ti s'duhet të futesh se kjo është prona ime, por po të lejojnë të futesh. Ka hyrë dhe ka parë, ka thonë. Pik. Pra, ato janë pallate që nuk është vënë dorë, nuk ka investuar asë për së jashmi, që është detyrimi i bashkisë, asë për së brëndshmi, dhe njerëzit tani, kur ti vetë dhe ju thua, do të t'jap dy apartamente treja, do e mos, për një plak të vjetër, gati janë ata të marrin dy nusë treja.